Ndryshimet e shpeshta të temperaturave gjatë ditëve të fundit kanë shtuar rrezikun për të prekur nga virozat e stinës, të cilat më së shumti janë vënë re te fëmijët. Kjo ka bërë që të ketë një shtim të rasteve që i drejtohen shërbimit të urgjencës pranë pediatrisë Durrës. Këtë na e konfirmoi për mikrofonin ton shefi i pediatrisë Durrës, Fatmir Shahini. Për shkak të sezonit të virozave, që është tamam koha, numri i këtyre rasteve ka ardhur tashmë duke u shtuar dhe po kalon shifrat mbi 110 deri 125 raste në 24 orë vizita në urgjencë. Kryesisht janë viroza, po jo se mungojnë edhe smundshmëria tjetër paraprake, por që përderisa po flasim për virozat, ajo që na bie në sy dhe që neve kemi paralajmëruar dhe herë tjetër, është që numri i këtyre rasteve ka ardhur jo vetëm duke u shtuar, por dhe komplikacionet e rasteve për pasoj virozën ka ardhur duke u rritur. Trajtimi i këtyre virozave ndryshon në varësi të veçorive individuale të pacientëve të vegjël. Megjithatë, për prindrit këshillohet të tregohet shumë kujdes, si tek ushqimi, ashtu edhe tek veshja. Mundësisht, në të raste ata që kanë fëmijë të vegjël, të mundohen të shmangin nga këta personat të tjerë në një ambient, në rast sa e kanë këtë mundësi. E dyta, të evitojnë këto kohët e fundit, me qënëse ndryshimit e kohës ka qënë të shpeshta, daljet jashtë shëtitjet pa kriterë, shëtitjet dhe viziteve të ndryshme në njerës dhe për familjarët të tyre, të ruhen ambjente në mjërë dyveçantë, diferenca ambjenteve në familje, nga dhoma ku ata rrimë të përtiqëm që e quatë guzhin, në dhoma e fjetjes, këto diferenca të mos jenë shumë të mëdha. Është shumë e rëndësishme sipas specialistëve të tregohet kujdes që në hapat e para të smundjes, në mënyrë që të mos shfaqen ndërlikime të mëtejshme. Momentalisht, urgjenca e pediatrisë në Durrës po përballet me afro 125 raste çdo 24 orë.